do duhet t'i shpjegoj shqiptarve pse i vllai vet përdor këtë makinë që identifikohet nga letrat e shtetit që përdoret nga një person i pa identifikuar që nuk është hetuar, ka qenë i përfshirë në laboratorin e Xibrakës dhe nuk është hetuar nga prokuria sot e kësaj dite që flasim. Është veçuar çështja me idenë që thot zotria pas cilit shihet. Është veçuar vetëm për një person apo për disa persona? Për një person. Për zotri në fjalë personi e moshës 45 vjeç përdorues të automjetit Unë po flas për logjikën politike. Vazhdo pastaj ti nezën prokurorisë, konferencat për shtypë dhe gjëra të tilla. Unë po flas për një karakter politik çfarë je ti. Po. Dhe karakteri politik çfarë je ti lidhet me akuzat e ngjashme që në publik i ke bër qoftë nga Partia Demokratike kur ke qenë sekretar i përgjithshëm, nga kryetar apo postet që i ke pas, kur ke qenë me zotin Lulizim Bash. E para, në një moment kur ke qenë me zotin Lulzim Basha, e ke pas një akuz publike, po me këtë sharm edhe me këtë shpjegim, duke thënë, djali i Berishës, Xheri i Berishës. E tha Rama këto, baton. Se di, se kumpa, nuk e kumpa. Tani se zdo dali, ma shpjegë ti, a keno i fjallë për Olsin. Tani mos bëj avokatin i trafikanti droge tani. Këtë që thej ti tani, fevzie u kujtonë, tentën tjetër, identik të që potua ti. Tani, kasetën e Ramës të lutem, se nuk kam ardhur për dëgjuar tezat e Edi Ramës, kam ardhur për sqaruar dosjen, ke gjë për rol si Ramën. Ja tash, po ta them. Qëndro këtu. Unë besoj që... Mos përsërit mua fjalë, a e tha ofevzit njëtën fjalë në emision. Tu referua ty. E pra mua, pra ta i mua po më referohet, po përsërit fjalë për fjalë Edi Ramën. Jo, më rëgjë, tani unë po t'jem për të debat me Edi Ramën, vi Edi Ramën këtu. Nese edhe ti përzmën fjalë dhe Zotit Basha, Zotit Berisha për parëse. Jo, unë po të... Amir, ka edhe gjërë të jap letrat. Baton, po vazhdo. Se ke thënë tre herë, unë po të tregoj letrat. O, nesër në prokurorit. Se më lexove dy orë reagimin e Olsi Ramës, ndërkohë që s'le konferencën time për shtypjet e letrat e mia. Po je ti e vetë tu se fjalë. Jo, kam listuar disa fakte unë ti marrë në radhë. Se janë adoli ti jap kosa të. Na e devijoj. Bardhi, nuk është etike që duke qenë ti këtu, unë ti jap çfarë ke mund ti të shpjegoj se cilën prej të ekziston gazetari. Nuk e kisha me përsërit mua me zë. Po çfarë? Kam dhënë 10 fakte. Po unë të thash tuaj kush është pretendimi yt? Dhe do duhet po mfutë Olsin pra. Jo, jo, Olsin e futa mbasi mbarove ti, mbasi mbarove të para fytyt. Ta mbaroj. Me çan son pyete, çfarë mendoj për Olsin? Atëherë po ta them, nga njohjet që unë e kam, e besoj nuk gaboj në shijen edhe në perceptimin tim, por edhe në faktet, unë mendoj që Olsi Rama është hedonist i përkrym dhe nuk ka lidhje fare si personalitet me këto gjëra. Do me thënë, nëse do me të thotë gjuën e vrasht, a i ka dy knatësi njëtë, sa une e njo, kështu, e ka një knatësi, e ka futbolin, edhe knatësin, e ka tjetërën që të gjithë e kanë. Do me thënë që për publikun, për faktin që shkjo politik... Që shkjo që e kanë gjithë bëton? Po, edhe zoti Gazi e ka, për shambullosh një pjesë e këti hedonizmi. Dhe Ta lidhësh Olsi Ramën, s'paku nëse jeton në këtë atmosferë, me drogën edhe me Xibrakën, është, dhe me thënë, është të
si ta thëmë, ti shmangësht të gjitha faktet reale të njohjes mërënda qytetit. Ska që për Olci Ramin me që mbyte. E parë një fakte, faktet nuk janë psikologi, faktet nuk janë as avokati, as avokati baton, kur të afras paku mbi këto të bëna gjundë të qoj, mund të të marë ty për t'i thënë që si kam njoftu është djali mirë, ka dy pasione njëtë, këtë anë edhe këtë bënë, po se kam njoftë që ka dhe trafikant droge. Mirë, me qenë se t'kjo e treta... Edhe Elvis Roshi, kam përshtypje ke thënë një dhe fjallë baton, është djali shumë i mirë, e njo, e kam taku, është... Djalë Florie me rao, po doli që kështë kryrë ato veprat që ne thamë, pra dukja me veprëtarin kriminale nuk shkojnë gjithmonë bashkë. Që këshu mos si delë për zotë një trafikanti droge. Me qenë se përmende se e kujtë është makina, besoj që nëse Olci Rama ka qenë natë makinë, ka qenë po me atë pronare cilës, ose nuk e di kush është ajo, me që po flasim për hedonizmin. Dhe e treta që Jo, ka qënë vetëm me këta tre shokët e grupit. Nuk e... Ose njetë private tjetër nuk më intereson me këka. Pa tjetër, i kam verifikuar pronësit e makinave, i kam vërtetuar në këtë moment. Dhe nuk kam një historik se si ka ndryshuar pronësia, pra ndaj nuk përmënd emra, sepse nuk di se si ka ecur pronsin e sot, pra unë kam pronsin e këti momenti. Pra për 10 vjetë makina mund këtë drurë për nga nëse dim. Pra ndaj dhe nuk bëj publik emrat në pronsin. Ja, dhe se ka koka e bjeta mbëroj për pronsin të kujtë janë. Gazi, me qenë se përmende si pik tret drogën, të lutëm në prokurori dhe nuk është shohë. Në jesë të qojë. Nuk është shohë për 25 minuta. E para s'kam bërë show, baton kam treguar dokumenta zyrtare. Dhe jam duke i shërbyer interesit publik që një person që ka 10 vite që nuk hetohet, ti jap shansin prokurorisë së re, se ka qenë vjetra ajo që e la Olsin me njanë, që ta hetoj dhe ta rihap të qështje. Të njëjtën gjë është dash ta bësh edhe për djalin e... Po jemi këtu, dhim herës tjetër. Dhim herës tjetër për të. Po me të njëtën logik, po me të njëtën logik, për zenin. Shiko, nuk e mbron do të Olsin, duke si në studio, njerës që nuk janë objekt i kësaj, i këti diskutimi. Diskutimi baton është, qëfar bëndë?